Dhe tani vazhdojmë me mysafirin në studio të respektuar miq të emisionit Kontakt. Sonte në studio kam doktor Shemsi Veselin, asambleist nga PDK-ja në komunën e Prishtinës. Përshëndetje zoti Veseli, mirë se erdhët në Kontakt. Është kënaqësi gjithmonë. Përshëndetje për gjithë shikuesit e Tribunës Anel. Faleminderit shumë. Me çfarë mbureni gjatë këtij mandati në komunën e Prishtinës? Të them të drejtën, për ta bërë një analizë të mirëfillt tamam të rezultateve të udhëheqjes së shpendametit gjithsesi vetëvendosës për komunën e Prishtinës, goxha vështirë është për me bërë një analizë të mirëfillt për arsye se kurrë nuk ka qit para kuvendit komunal shpendameti një raport të mirëfillt të punës dhe për të shikuar se cila është shkalla implementimit dhe realizimit të atij plani. Dhe në këtë rast normalisht që mund të flasëm vetëm pak a shumë në mënyrë të pjesërishme, por edhe në mënyrë përmbajtësore, me fajin e atyre, pra ata gjithmonë e kanë llogaritur se kinse raport pune është buxheti, që buxheti nuk është raport pune, dhe projektet që i parashohen në buxhet. Përkundrazi, ata kanë dashur që brenda këtyre 4 viteve faktikisht të tregojnë se cila ka qenë shkalla zhvillimit ekonomik të komunës së Prishtinës brenda këtyre 4 viteve, dhe asnjëherë asnjë fjalë nuk është thënë në kuvendin komunal nga kryetari, as nga nën kryetari apo dikush nga ta, se cila ka qenë shkalla zhvillimit ekonomik kur e kanë pranuar dhe cila është tash që po dalim. Realisht, me të thonë të drejtën, nuk kemi për çka për më mburë, ku me di çka, por mësë me qenë krejti një anshëm, absolutisht, dhe më thonë, mund të them që kanë një levizje, cilat janë levizje ma shumë provizore të pjesërishme dhe janë levizje që nuk qojnë pesh në një projekt madhor që ka qenë, pavarësisht për asaj që flitë. Nuk janë përmbushur premtimet, apo jo? Absolutisht, unë mendoj që, për kundrazi, mendoj që ka dështime të shumë ta në kuadrë të thjesht të menaxhimit të udhëheqjes komunale mbrenda këtyre viteve, pavarësisht që ata kanë krijuar një lloj percepcioni në komunën e Prishtinës duke bombarduar dhe ndoshta pak edhe faji i jon, jo vetëm si PDK, por edhe opozitës në këtë rast në komunën e Prishtinës, që nuk kemi qenë edhe shumë aktiv për t'i demantuar edhe të shumë gjëra nganjëherë me konferenca për shtyp ose gjëra tjera, por të them të drejtën, sinqerisht, nëse mandati Ismet Beqirit, për shembull, që ka qenë njihet pak a shumë me sheshin nën Tereza, nëse mandati Is Mustafës, kryetarit, ish kryetarit, njihet me një rrugën B, apo dhe vazhdim pak pjesës e rrugës C, atëre nuk e di se shpendameti me cilën projekt madhor mund të njihet, dhe më thonë thjesht brenda këtyre 4 viteve. Nuk po flasë për ndo një rrugë, se rruga është në kuadër të thjesht ofrimit të shërbimit të qytetarve dhe nuk logaritë ndo një projekt madhor. Nuk ka ndo një shkollë brenda këtij mandati që është ndërtuar, nuk ka ndonjë çerdhe, realisht gjithë ato projekte kanë qenë që kanë pasur mos këtyre, domethënë mandatit të Is Mustafës etj. Etj. Shpendi në këtë rast kryetari është ankuar gjithmonë për mos mbështetje të asambleizëve. Përkundrazi, unë konsideroj që nëse ndonjë kryetar e ka injoruar kuvendin komunal brenda një periudhe shumë gjatë që e kam një përvojë si këshilltar kuvend komunal, t'ju them të drejtën, është pikrisht udhëheqja në krye me shpendametin, që e ka injoruar jashtëzakonisht shumë kuvendin komunal, më thëmë që e ka përbuz dhe ka bo shkele të shumëta ligjore në raport me kuvendin komunal, për arsye se kuvendin komunal asnjëherë, asnjë subjekt politik që është pjesë përbërse e kuvendit komunal Prishtinës, nuk e ka kundështu ndo një pikë që shkon në interesin e zhvillimit të komunës Prishtinës, as ma shumë që shkon në interesin e publik. Po shkelit e tira, për shkamu që onë matë frestat për përmeni qarkorin e dytë bugjetore që e ka posë obligim ligjor, faktikisht që mbrenda qërshorit, pa tjetër të athirë kuvendin komunal, nuk e ka bo. Obligim tjetër që pa tjetër është me ligjin auditimit, do më thonë, me auditimin, me raportin e fundit auditorit general, ai është obliguar që para kuvendit, që është majtë mledhe a fundit, pa tjetër, të qetë një plan të veprimit për implementimin e rekomandimeve në raport me të gjeturat që përsëriten fatkesisht, si që është aja që me militant të punësuar, do më thonë që mbrenda 2 viteve është 1486 punëtor dhe faktikisht i ka kushtuar buxhetin. Absolutisht argumentuara nga ana e auditorit dhe në këtë rast absolutisht do më thonë janë çështje që janë publike, kuptimin asaj as më shumë që i kanë kushtuar buxhetit dhe taksa paguese të komunës Prishtinës me 2.300.000 euro, do më thonë thjesht që nuk ka mbështetje ligjore. Në anën tjetër e kemi tremujorin e dytë, cilën o kanë dasht pa tjetër brenda këti muj, sot jemi me datën faktikisht 26-ën, po më duket, në zgabofsha, dhe realisht edhe 4 ditë i ka afat që brenda ati
afatit ligjor 30 ditë mas qershorit, dhe më thonë, 30 ditë ka drejt për me bëhë. Dhe është majtë ne dhe adje, nuk e ka citë raportin. Pra, po du me thonë, shkeli tjetër në raport me kuvendin. Shkeli, po si mund të quhet, faktikisht transparent në brenda komunës dhe një kuvend funksional, kur një udhëhes komunal nuk ja ofron një zyre në brenda institucionit kuvendit komunal Prishtinës, grupeve parlamentare që janë kuvendin komunal. Kjo është nonsens që kërkon nuk ka faktikisht që grupet parlamentare në përbërje të kuvendit komunës Prishtinës ta kenë një zyre të përbashkët nëse s'kan gjë parti politike çdo njëra, atëherë patjetër që qytetari mos sorollatet fatkeqësisht dhe kur ka ndonjë ankesë ta denë se ku janë zyre, dhe më thonë, e subjekte politike, se demokracia nuk zhvillohet vetëm me pozicionën e pozitës, realisht dhe normalisht që opozita është ajo që e kontrolon dhe faktikisht pozita do të krijon hapësirë më të madhe për opozitën në këtë rast. Dhe kjo është fatkesia më e madhe, dhe më thonë, thjesht që kjo vazhdan, edhe në mandatin e Is Mustafës, edhe Ismet Beqirit, edhe Tisës, edhe Shpendit, dhe më thonë, që vazhdan se grupet parlamentare gjithsesi në brenda kuvendit komunal nuk e kanë zyre. Mandej, vizitat që bën në interesin e për komunën e Prishtinës, ku flitet për binjakzimin, për realizimin e projekte, për mbështetjen e projekteve madhore, asnjëherë nuk ka ndodhur deri këtyre viteve, domethënë që kryetari Shpend Ameti thjesht ta thot një fjalë, një fjalim më të vogël, t'ia shkruan kuvendit komunal e lemo që t'ia bën publike si qytetarët e komunës Prishtinës, doktor. Kështu me një fjalë po do të them, e pak edhe frikshme këtë çfarë po dëgjojmë për qytetarët e Prishtinës. T'ju them të drejtën, unë edhe një herë, unë po ju them edhe një herë sinqerisht, nëse ndonjë qeveri o sjell në mënyrë më autokrate në raport me kuvendin, është pikërisht kjo qeveri. Thjesht pyetjet që bëhen edhe nga këshilltarët komunal që janë shqetësimet e qytetarëve të komunës Prishtinës, absolutisht nuk kthehen përgjigje. As më shumë që ka çështje që janë shumë jetike, shqetësuese, që ka edhe elemente ndoshta për ndjekje penale. Ne jemi të folë për shembull thjesht për 6800 prona që ka qenë një komision përpara në mandatin qysh të Ismet Beqirit dhe ka vazhduar edhe pak edhe në mandatin e parë të Is Mustafës që ka konstatuar që janë prona të uzurpura. Asnjë nuk është e liruar. Unë si doktor tash po folim me përgjegjësi morale. Ne kemi faktikisht të konstatuar që ka pronë të uzurpuar në brenda qendrës klinike universitare dhe dy herë jam ndjeni drejtori i përgjithshëm i shërbimit spitalor klinik universitar ju ka drejtuar kryetarit komunës që të lirohen pronat të uzurpura, të lirohen faktikisht nga shitësit ambulantor që janë atë pjesën tjetër, që e shfrytëzojnë mandej edhe lokalet që shfrytëzojnë rrymën dhe e shfrytëzojnë edhe ujin faktikisht të qendrës klinike universitare që hin faktikisht në përgjithësin e inspektoratit të liron nuk ka levizje, dhe më thonë këtë drejtim. Dhe shtrohet pytja atëre që për çfarë drejtësie po flasëm, për çfarë respektimit të ligjit, për çfarë moralizimi po flasëm. A mendoni se zoti Ahmeti është i përqendruar më shumë në aspekte të mëdha, politika të mëdha e jo me ato komunale? Po, konsideroj që është njëre prej gabimeve shumë fatale të tina, për arsye se aje ka marrë votën që tjetë në shërbim të qytetarëve të komunës Prishtinës, që të mirët me problemet e komunës Prishtinës, aq më shumë që kjo e dëshmoj edhe me zgjedhjet e fundit një farë forme se ra që një farë forme që ke kandidat që mbrenda një periudhe kohore u vërtetuar që komuna Prishtinës edhe ka kryetar, për arsye se ajo ka një pezullum mbrenda asaj periudhe kur ka qenë. Aq më shumë që s'kemi majtë mledhje, domethënë thjesht kuvendi komunal është e tmerrshme, kryeqendra e Republikës Kosovës timon 12 mledhje mbrenda vitit që në këtë rast nuk do të mund të me arrit asaj, mos të ishin do mledhje të jashtëzakonshme që nga në thirë subjektet politike në këtë rast për DKJ, LDKJ ose mledhje, 2 mledhje që nga në qenë. Pra, me një fjalë për duhet të thëmë që absolutisht nuk qëndran aja që kanë kryuar një farloj bindje në opinion përmes bombardimeve faktikisht dhe dezinformatave se janë duke punuar dhe duke blokuar subjektet politike. Për kundrazi, nëse dikush e ka blokuar kuvendin komunal, është pikrisht Shpend Ameti dhe thjesht drejtëria mbrenda, gjithsesh drejtorët që janë mbrenda qeverisë së tina. Pra, me një fjalë për duhet them, pikrisht këta janë blokusit, nuk janë blokusit asë një pikë, nuk mundet me argumentu kur kush që PDK-ja në këtë rast, po edhe subjekte tjera që e kanë blokuar që është në interesë. Për kundrazi, kemi arë në një situatë, kur ndoshta me vedijet plot, kemi votuar edhe pika që janë kundërshtim me ligjin për planifikimin thjesht të urban të Prishtinës, në këtë rast, vetëm që ti bindim qytetarë që e kriju në atë përshtypin, ata thjesht percepcionin që na po blokojmë planet që ai faktikisht
është shkelë pikrisht e shpendametit me udhëcin se kanë qenë të obliguar si të bëjnë hartat zonale mbas ligjit për planifikim brenda 18 muajve, mbasi që është miratuar ligji 2013-ën dhe asnjë në këtë drejtim nuk kanë bërë asnjë lëvizje gjithsesi që të realizojnë dhe normalisht që ligji i sankcionon. Nuk mundesh me bën ndryshime separate në një plan. S'ka logjik nëse e bën në tërsi në një plan, siç ta marrën në këtë cop letër dhe të jetë tërsi ky plan. Si është e mundur tash bësh ndryshim vetëm në një çësh? Pra aty më një herë vjen deri te konstatimi që keni kërkuar pa, që të mban shansa. Po, kemi kërkuar dhe mande, kemi ngrit, kemi bërë edhe pyetje. Un kam edhe pyetje që kam bërë nuk më ka kthyer. Për arsye se ka elemente të veprës penale nga një shfrytëzimi të lokacioneve që janë në komunën e Prishtinës dhe nuk shkon aspektin administrativ procedural. Njëra prej këtyre shqetësimeve është edhe me spitalin amerikan. Faktikisht lokacione, nuk po flas për shërbimin, se nuk është çështje e komunës shërbimin profesional të shëndetësor, është ministria e shëndetësisë, por çështja se si është dhënë ajo pronë, është një kontratë ku qytetarët e komunës Prishtinës do të përfitonin mas paku 2 deri 3 operime të zemrës së hapur dhe 3 koronografi gjithsesi deri në 5 brenda muajit që ka pas obligim të kryjnë zotriu Dalladaku dhe Ekrem Luka që kanë marrë s'pari herë faktikisht mandatin për 10 vjet gjithsesi shfrytëzimin e kësaj toke. Dhe ajo tash ka kaluar prej një pronari te një pronar tjetër që është veper penale. Për arsye se këtë rast ajo do të më kthyej ai vendim, do të kthehet në kuvend komunal, kuvendi komunal tash shqyrton mandat t'ia jap nëse është nevoja ati që e ka kërkuar. Por jo, dhe këto hesht, dhe më thonë thjesht, ka heshtje. Dhe në këtë rast... I kena bërë konfuz shumë qytetarët e Prishtinës sonte. Absolutisht të unë mendoj që... I kemi bërë shumë konfuz, dhe gjitha... të veseli, janë akuza shumë të rënda për jo, këtë tarin. Jo, këto janë fakte, cëllat faktikisht janë të qëndrushme, dhe absolutisht të, është mirë që me siguri që qytetari do të këthjelët dhe do të shë faktikisht, po i shë qytetari, realisht se në gjitha hap që të qëta i vrenë thjeshtë mos gatishmërinë dhe mos realizimin faktikisht e shumë shërbime publike. Ne, unë nuk du të ashtu se kam natyrën që në raste tragjike faktikisht dikush të mundon me përfitu, po ne kemi pas edhe raste tragjike që mos kujdesi që ka qenë për shembull mos mbyllën e gropa dhe të kanë dek fëmijë, është mbyt nuj, ose kemi mos realizimin faktikisht të projekteve siç është platoja Ndardani, e cila faktikisht i ka kushtuar jashtëzakonisht shumë bizneseve që kanë hupse, është e pakuptimt një operator jo serioz brenda 2 vite mos ta përfundon një plato. Kur ne e dim për shembull te shtetet, gjithsesi komunat ku pikrisht edhe është e binjakzuar komuna Prishtinës 2005 me Ankaranun e di që nën kalim lejmo që një plato, po nën kalim përfundon brenda një muaj. E le mos flasim tash që është bosë që disa muaj dhe dihet botërisht që kompania që ka marrë është faktikisht thjesht kompani e vetvendosës, gjithsesi kompani që ka thjesht edhe jep donacione. Keni argumente për këto? Absolutisht, argumentet janë të vërtetura. Dhe është a ka nepotizëm në komunën e Prishtinës? Gjithsesi ka nepotizëm, ajo është argumentuar edhe përmes auditorit general, do më thonë thjesht edhe nonën tjetër janë të involvuar, nonën tjetër... Dhe adresoni kritikat për sëri tek vetvedosja? Pa, absolutisht, po, kjo është e pa qëndrushme, unë mund të them që absolutisht bele nëse ka pas edhe realizim të buxhetit, edhe këtë duhet ta them për qytetarët e komunës Prishtinës me përgjegjësi morale, po them. Realizimi i buxhetit të komunës Prishtinës në raport me nëse bëjmë krahasimin me legislaturat përpara, gjithsesi me kryetarët e përpashëm, shumë më mirë kanë qenë në realizimin e investimeve kapitale se sa që është në realizimin e brenda këtyre 4 viteve të shpendametit. Ne kemi raportin auditorit që konstaton në raportin e 2015, gjithsesi 2016, se të projnë 16 milion që kanë shkuar faktikisht mos realizimin. Çka të flasim për tremujorin e dytë, tremujorin e parë, në fazë, tremujorin e dytë, të thash pare që është dashur ta debatojmë dhe nuk e kemi dhëna që është absurd. Dhe më thonë se është shkelje ligjore, ligji për menaxhimin financa publike dhe përgjegjësive ja determinon dhe obligon ato që të qetë para kuvendit dhe opinionit dhe nuk e bën, është faktikisht 5 pikë diçka realizimi investive kapitale, që është merë, kur të dim gjitha ato nevoja dhe kërkesat qytetarëve të komunës Prishtinës mrenda dhe me të pruar parat, mrenda vitet, mos të realizohen, ku mungojnë faktikisht në disa pjesë qytetit komunës Prishtinës menaxhimi ujrave të zeza, kanalizimi i cili faktikisht ndikon nuk është e vendosur, mbulimi i prockave, mos tham të nxemja qendrore vazhdimi për të ndihmuar thjesht edhe ndërmarrjet publike. Mos harroni edhe në diçka duhet ta them që asnjë në raport të tij të punës, asnjë fjalë nuk ka për ndërmarrjet publike lokale, që është
të mërës, kur si pas ligjit dijen që këto jënë 100% pronë komunale. Dhe tash më sflitet, për shamot, po flasë për sport marketingun, e cili qytetarët në këto temperatura jarëzakonisht e lartë të shkojnë dhe freskohen atë pishim të gërmis. Dhe më sharani, ne kemi miratuar si kullet komunal, pikrisht 80 milion, gjithësisht 80.000, më fani euro që të ndimohet, faktikisht ajo kompani për arsye se është darë të ristartan se pa fajin e tyre 2 vjetë e diska tenderin që kanë qenë në komunën Prishtinës për nivelizimin nuk e ka kryer, do më thonë, kuvanti komunal. Asma shumë nuk e kalon fëmijë që të shkojnë në skem. Në onën tjetër, në kemi rast të përshamë, kur është një ditë e mirë që ata financohen për krisht për tyrave që i marin, që jenë tyra simbolike. Që dhe, keni shumë të acaruar, doktor? Absolutisht nuk jemi acaruar, po flasë... Jo, po realitetin, do më thonë tjeshtë. Në aspektin vetëm të muhabetit që kemi sonte. Onë, sinqerisht, po thamë, jam të folë me përgjithësi morale që gjitha këto janë vrejtet që... Në për mbledhjet e juve? Po ne debatojmë, por pikrisht kur ka të baj me raportin auditorit, kur ka të baj me raportet financiare, ose që është tjera në shumicën e mbledhjeve, nuk ka qenë kryetari shpendamit i prezent. Asma shumë që ka ndodhë ndë njerëz, s'ka kuptim të debatohet për diçka që faktikisht krye menageri nuk është aty. Me ka të bisedashti, në më thonë këtë rast. Dhe kjo është ajo që po thëmë i njërimi në raport me kuvendin komunal. Kuvendin komunal ka qenë i dinitetshëm, ka qenë i devotshëm, ka qenë i përgjithshëm, faktikisht për gjitha pika që janë diskutuar, vendimet që janë marrë, aq më shumë se politizimi nuk e ka bërë as opozita as këto, e ka bërë pikrisht ata e kanë bërë politizimin me një fjalor jashtëzakonisht të ashpër, aq më shumë se flasim nga një vendosja. Absolutisht kryetari vetë vendosja në këtë rast. Ne po flasim edhe për pronat e uzurpura, por nuk lëvizte pronat ku duhet me lëvizte pronat e uzurpura. Domethënë thjesht nuk ka. Doktor, po kalim në një pjesë tjetër të muhabetit, jemi në fund të bisedës, pse po zhagitet çështja e ligjit për Prishtinën? Që thonë të drejten, edhe kjo është një alibi që nuk ekziston në raport, dhe më thonë dhe është për kritik, edhe pikrisht shpendametit, kure ka kritikuar, pikrisht në atë periud kohore LDK-n së spodanë. Realisht, në fillimisht ka qenë një problem, që ligji kur është bërë, faktikisht për të debatuar në kuvend, është bërë vetëm për pjesën, ushtru probleme për pjesën urbane të qytetit e Prishtinës, dhe në pacient, dhe më thonë për këtë komunën e Prishtinës. Dhe kjo, faktikisht, mandej është rikthy të ripërpunohet nga Ministria për Shtetit Lokale dhe thjesht edhe organet tjera relevante që do të kyqëshin këto, Ministria Planifikimit të shumë tjera komunat Prishtinës. Dhe t'ju thëmë të drejten, tash nuk ka arsye pse këta nuk e kanë përgatit që aq më shumë ato harta zonale sa me çështje tjera që t'inicojnë dhe të shtyhet, domethënë ligji për Prishtinën. T'ju thëmë të drejten, njëre më sinqerë, do thëmë me përgjithësi morale për qytetarët e komunës Prishtinës se ata që e kanë përsjellë me vite të tëra, faktikisht nështa me atë cungim, se fatkesisht nuk kemi një televizion, që edhe këtu është një dështim i komunës Prishtinës që kishë me bo një kontrat, një marveshje që të shqyqohen gjësisht për cilën, në ledhe drejt për zdrejt edhe qytetari komunës Prishtinës dhe ta shetë të tamam frymen edhe debatet edhe se për çka po flitet dhe cilat janë subjektet politike, çka po flasin në këtë rast, realisht aty nuk është fol asë një herë, gati vishë kur është përdorë si një loj paravani, kënëse dhe ata jo i bazuar që ligji Prishtinës nuk është miratuar për në mungojnë parat. Asë një subjekt politik, të thëmë të drejten, ligji Prishtinës është diskutuar që është për vitit 2005 në kohën e Ismet Beqirit, kërka qenë. Asë një subjekt politik pjesë përbërë se që kanë qenë, atë redhonë kam qenë në mandat, nuk ka qenë kunder e kemi përkrasë, është edhe obligim kushtetus, faktikisht ligji Prishtinës se kryeqendra do të dallon prej atij. Mirë po këtu faj tash në këtë rast është faj domethënë pikrisht edhe i shpendametit dhe në këtë rast edhe kryeministrit që është në detyrë e isotës, domethënë thjesht që ligji Prishtinës më bën. Nuk është më tash problemi domethënë që na kanë akuzuar se pengon PDK. Absolutisht nuk e ka penguar, po PDK-ja ka kërkuar në atë rast kur ka qenë zoti Thaçi pikrisht që të bëhet sqarimi sarimi i këtij ligji, apo flasëm për komunën e Prishtinës, apo flasëm për pjesën urbane të qytetit të Prishtinës. Kam edhe një pyetje të fundit. A do të ndërtohet xhamia kryesore në Dardani? Të them të drejtën, edhe kjo më ka duk një debat se më ka ardhur keq se a ditë nuk kam prezantuar për të kontribuar në me një diskutim për arsye se kam qenë i obliguar se kam pas një lloj obligimi në shërbimin spitalor klinikun universitar.
Xhamia është marrë vendimin që është 2012-ën dhe mu më duket që është një debat shumë i panevojshëm dhe i shterën për arsye se në atë periudhë kohore edhe Bashkia Islame dhe gjithsesi edhe Kuvendi Komunal janë pajtuar te lokacioni ku është tash te posta. Domethënë dhe tash ti cila është problemi këtu? Problemi është se pikërisht këtu faji është edhe ish udhëheqës komunale, edhe tash kësaj udhëheqës komunale, konkretisht shpendametit, pak e bën pjesë të fajsisë, ndoshta që nuk i kanë dhënë një dinamik më të shtuar edhe Bashkia Islame, për arsye se për xhaminë e madhe në Prishtinë është diskutuar që 17 vjet, 18 më herë pas luftës. So. Dhe realisht për 2012 është vendimi që është marrë në Kuvendin Komunal, dhe aty e kanë votuar gjitha partitë politike. Dhe në këtë rast ka çka shtrohet dilema. Komuna e Prishtinës do ta ketë gjithsesi të thjeshtë besimtarët e konfesionit islam do ta kenë xhamin, edhe se tek e fundit i bën der komunës së Prishtinës ta ketë edhe një xhami se është e pa kuptim kur vjen koha bajramit ose diçka tjetër që qytetarët të falen në thjesht në trotuar apo të falen në pjesë të asfaltit të rrugës apo dikun tjetër në barja apo në lloç. Prandaj gjithsesi unë konsideroj që absolutisht nuk do të humbur këtë kohë, por për kontrastet që të fillojnë, domethënë thjesht. Tash çështja e projektit, si u bë, realisht nuk ka pas kur transparencë. As për para, as tash nuk ka transparenca e për këtë projekte të madhore. Nga Bashkësia Islame. Jo, e kam vjenë nga Kuvendi Komunal, se dëgjoni, projekte të madhore, kur diskutonë dhe kur qështje, ne japëm lokacione dhe kur nga njerë feedback nuk është këthy, dhe një përgjigje me thonë se tash kjo bo kjo projekte, cilë do tjetë shkala implementimit të projekte 60 me 40 sa është me liqë, planifikimit, apo diçka tjetër, se do të kesh edhe infrastrukturën për cilëse objektit që do të ketë, do të thonë, ndërtur në këtë rast, se do të ketë parkinge, do të ketë faktikisht ndoshta ndër lokal. Këtë rast kur shtrohet çështja e lokaleve, është absurd në kuptimin asaj, se shumë më mirë është me pas burimin. Xhamia, Bashkia Islame nga një lokal ku e din që është pronë e tyre dhe e din faktikisht edhe shteti ka burimin se sa mos me ditë ka po vjen burimi nga ndonjë donacion nga njerëz që ata nuk e kanë vënë qëllimisht po ka shumë më përgjithë dikush që se kemi ditë për shkak ose ka ditë Bashkia Islame dhe ka ndonjë ndoshta me kont ka pavi kredit. Gjithsesi ju jeni për ndërtimin. Absolutisht, edhe unë si individ, si njëri prej këshilltarëve që kanë votuar 2012, nuk kam qenë kundër xhamisë, domethënë kam votuar bashkë me gjithë kolegët edhe tash faktikisht se PDK, domethënë grup parlamentar tare kemi përkrah dhe përkrahëm, do të thonë që duhet një ndër të realizime dhe ndërtimi i xhamisë. Faleminderit shumë që ishit sonte në kontakt. Ishte kënaqësi. Edhe për mua. Të nderuar miq, kishim në studio zotin Shemsi Veseli, doktor natyrisht, asambleist nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës në komunën e Prishtinës. Ne po vazhdojmë te programin, gjithsesi kemi edhe lajme të tjera në kuadër të këtij takimi. Ju mos ndroni kanalin sepse nuk keni asnjë arsye për ta bërë këtë gjë. Qëndroni me ne, djegim pak mesazhet të miqve të anafarisë dhe kthehemi me lajmet e përgatitura nga Desku Informativi i Televizionit Tribuna.